Zonja dhe zotri, përshëndetje. Jemi në këtë të shtunë futbolli, flasim për futbollin, flasim për javën e 21 kategorisë superiore në futboll. Ndeshje cila është luajtur në Tiranë, ndeshje me dy tabloj, ndeshje ku në pjesën e dytë Tirana humbet. Nga ana tjetër, do të flasim për fitoren e Skënderbeut dhe të Vllaznisë, por edhe për tema të tjera dhe për kandidimin e zotit De Duka në UEFA, pra si antar i Komitetit Ekzekutiv të UEFA-s, ku janë 13 kandidatura për 8 vende. Për të folur gjitha këto, jam me zotin Mikel Janku, që gjithnjë e kam vështirë ta prezantoj si gazetar, portier, kapiten, shef klubi. Fjesht, Mikel Janku. Okay, Mikel Janku. Mirë, Klodi Karaj vjen nga televizioni Ora News, gazetar këtu. Klodi, për të parë Sport Magazin. Po, mirë se të gjeta, faleminderit për ftesë. Përshëndetje. E di që ke lidhje të fortë me futbollin, pëlqen shumë. Po. Reali sot fitoi. Po, fitoi me vështirësi, por fitoi. Kjo është rëndësishme. Fundi lumtur, gjithat lumtur. Tash Lundra, kolegu në Sportiv i vjetër, tash përshëndetje. Përshëndetje. Si përjetove mbasditen e futbollit? Shumë interesante. Shumë interesante, sepse kishe vërtet ndeshje interesante. Sot, i ndohë që të gjitha me preshim të Tirana Kuksi. Nuk e pash. Nuk e pe. Jo, më falë, se mos kujtojnë njëri që jam pjesë Tirana fanatis, unë i respektojnë të njëri që nuk shkuan stadium, nuk e pash për vetë faktin, atyre që jam folur gjithë gjithë këtyre 2-3 ditve. Dhe zotim më dha të drejtë. Oke, mirë shikojmë rezultatet e javës 21 kategori superiore në futbol. Fillimisht, njemi me ato që me aktorët e sotën, pra Tirana Kuksi, deshja kryesore e javës 21 kategori superiore në futbol, është ndeshja kryesore, është Skënderbeu Laçi, një fitore Korçarëve me rezultatin 1-0, ka fituar Skënderbeu me gol të Hamdis Ali në minutën e 21, gol me vlerën e 3 pikve. Nga në tjetër dhe Vllaznia ka qenë një ndeshje e bukur, dramatike, deri në fund është luajtur duke shënuar gola dy ekipet. Në fund, epilogu ka qenë pozitiv për Shkodranë, cilët kanë marrë 3 pikë shumë të rëndësishme. Shikojmë fillimisht ndeshjen Skënderbeu-Laçi, Tirana Kuksi, Vllaznia, Flamurtari, gjitha këto së bashku në një insert. Shikojmë insertin dhe jemi sërish në studio. Kuksi ka fituar me Tiranën në Selman Starmasi me rezultatin 2-1. Një takim e dyta plo, në pjesën e parë një futbol konkurent nga Tirana, e cila arriti gjeje dhe golin minutën e 39, pas një goditje dënimi, portieri Koliçi nuk e kontrolon topin si shduhet. Aty gjende Taku, i cili pran portës e qon topin 10, 1-0 për Tiranën. Dhe 1-0, Taku, kalon për para skuadra e Tiranës. Në këto minuta kemi një futbol të mirë. Në përsëritje të lojës, Tirana shpërqendroi taktikisht duke prodhuar një tjetër tablo. Futbolistët vendas lënë shumë hapësira për kundërshtarët, të cilat duhet të theksojmë se ishin shumëta, dhe Kuksi godet pikërisht me dy sulmuesit, Pejic dhe Jemini. Në të 57-të Kroati vendos ekuilibrin në fush, 1-1. Barazon Pelo Pejic, minuta e 57, shënon Kroati. Barazuar ndeshjen, ky është topi i Lushtakut. Ndërko 7 minuta para përfundimit, sulmuesi Jemini gjende gol në avantajit, duke i quar shifrat 2-1 për Kuksin. Kështu përfundon këtë takim me një metamorfoz midis pjesve e cila ishte prezente, gjë që prodhon shumë debat. Në takimin tjetër, Skënderbeu i Korçës ka arritur të fitojë me Laçin me rezultatin 1-0, duke marrë 3 pikë shumë të rëndësishme. Sulmuesi Hamdis Ali gjen golin në versionin natyral, duke e çuar në rrjet në minutën e 21. Ndërko i ndeshje me shumë gole o prodhua në Shkodër, 3-2 Shkodranët fituan me Flamurtarin. Me qëse Vlonjatët kaluan avantaj me Antë Bushic në minutën e 18. Bushic goditja, Tomislav Bushic, 17 minuta loj dhe shblokohet sfida në Loro Borici. Hebaj dhe Isa po afruar i Bakaj shënuan dyer. Pasjo goditje, super gol Lubin Hebaj, minuta e 76, Baka Psir jeshlën, dorë më pas, frashri Baka! Nuk arritë, do bisha 2-1 Bakaj!
por Bushic rikthen sërish ekuilibrin në fund të takimit. Ndeshja nuk përfundon këtu. Kur të gjithë po mendoni se ndeshja do të përfundonte 2-2, ka dhe një gol të fundit. Është futbollisti Pjeshka, i cili në frymarrjet e fundit ndeshjes i e fitor në çmuar Vllaznisë së Shkodrës. Përfundimisht Vllaznia 3, Flamurtari Vlorës 2. Në qendër dhe aty nuk fal më Denis Pjeshka. Çfarë ndeshje, çfarë emocionesh në Loro Boriçi, ndeshje spektakolare deri në epilog të takimit, deri në sekondat e fundit, Vllaznia e përmbys, rivjen Flamurtari dhe në fund fare Pjeshka ishte determinant me golin e shënuar, tri pikë shumë të rëndësishme për Vllaznin, zoti Jangu. E di pse jam pak kështu, me të vërtetë, duhet të jesh atje prezent edhe ta shohësh këtë ndeshje, mënyra si është luajtur, por gjatë gjithë kohës, gjatë 90 minutave, apo më tepër se 90 minuta, edhe të shikosh si janë shënuar golet, edhe që ti kundërvihesh atyre që përsëri nuk do të mungojnë të thonë që ishte një ndeshje e do një rezultat i kamufluar, një rezultat i paramenduar, një rezultat si që lexova në një media sot, do më thënë që rezultate mafioze. Futbolli ka e përsin në raport me sportet e tjera të themi, shumë pëlqen mua ta them, që është i paparashikueshëm. Jo se tjerët parashikohen lehtë, por futbolli në mënyrë veçantë është i paparashikueshëm. Vetëm në futboll kampionja e botës mund të mundet nga një skuadër, për shembull kampionja e Shqipërisë. Ka ndodhur këtë edhe në vitet 60-70, sepse tashmë kohët e fundit janë shtuar shumë dhe njerëzit thonë, po, mbase janë kompanitë e basteve, mbase janë shumë faktorë që ndodhin. Këto ndodhin. Ndodhin. Edhe ka qenë atëherë kaq pranishme surprizat në futboll? Surprizat futbolli gjithmonë është i shoqëruar, është domthonë është si thua në bashkëekzistencë me surprizat dhe aty është bukuria e lojës së futbollit. Natyrisht, natyrisht. Lundra, emocione në Shkodër. Unë do të quaja ndeshje të çmendur. Unë e kam ndjekur takimin dhe vërtet jam kënaqur nga mënyra se si shkoi zhvillimi i kësaj ndeshje. Nuk mendoj në mënyrë absolute që ishte e paracaktuar, sepse një ndeshje e paracaktuar nuk lehen 3 gole në 3 minuta të fundit. Pra mendoj që ishte thjesht pjesë e lojës, mënyra se si ka dhe futboll emocionues, ndodh goli, gjithë ndeshja shikojmë pse duhet të pikërisht pra, këtë po them dhe unë, domethënë që mua më kënaqi si ndeshje ajo midis Flamurtarit dhe Vllaznisë. Vllaznia dhe Flamurtari. Punë fare filloi Vllaznia dhe është gjëja më normale që mund të ketë ndodhur në një ndeshje futbolli. Pra unë gjithmonë jam atë që thotë profesori që është jo çdo gjë duhet ta paragjykojmë. Unë të thash që ndeshjen e Kukës i Tiranës nuk e kam parë, thjesht për ato që janë shkruajtur në media dhe mbasi do vi momenti për të diskutuar, që janë për mua janë gjëra të turshme, të shkruhet në media që Kukësi nuk ka nevojë për kupën, por lufton për kampionatin. 18 Alianca 18 pikë Tirana larg Kukësit. Duket tashmë Gratë kapaku sot ndeshja e fundit. S'kishte nevojë për këtë ndeshje që kur humbi me Laçin dhe me Teutën. Dakor, tonte shpresa matematika 18 pikë. Tiranë nëse Tirana donte të respektonte kampionatin, do të fitonte me Laçin, të fitonte me Teutën, të humbi të dyja ndeshjet dhe sot me Kukësin Tirana s'kishte më as shans, as për vendin e tretë, as për vendin e dytë, dhe as për vendin e parë. Tirana ka vetëm një shans të marrë kupën e Shqipërisë ose të ruajë vendin e katërt në mënyrë që një nga tretë parë të marri kampionatin, në mënyrë që Tirana të hyjë në Kupën e Evropës. Por deklarata dhe mos deklarata e Tiranës janë dy deklarata shumë interesante. Nga stafi i Kukësit deklarohet që ne nuk kemi forcat të përballojmë të dyja kompeticionin, Kupën dhe kampionatin, dhe në fund të fundit aleancat pranohen edhe në partitë politike, pra dhe në politikë Shqipëri pranohen aleanca, dhe ne do bëjmë aleancë me Tiranën, dhe ajo që mund vjen më tepër keq në këtë mes, është mos reagimi i Tiranës. I thotë, ore, Kukësi, nuk është një çudit fitoj Kukësi me Tiranën. Tirana nuk është në një skuadër. Por mos reagimi i Tiranës, pra me deklarë kur thotë, ne do respektojmë kampionatin, ne do luajmë futbol, do respektojmë të gjithë rregullat e lojës, tregon që unë po them dhe herë, dhe nuk duhet ta diskutoj, unë po diskutoj vetëm deklaratat e dhëna nga
stafet drejtuese. Mos deklarata e Tiranës është shumë e rëndë për mendimin tim personal. Okej, Klodi, jemi mësuar gjithmonë të shikojmë në Ora News në një pozicion tjetër, por sot në studion e sportit. Çfarë lidhje kemi me futbollin? Si ndjek? Shumë komod ndihem edhe këtu. Si ndjek kampionatin? Në studio, po në fakt unë do thoja tek ajo çështja e aleancave, do ta lidha drejt për drejt edhe me mungesën e tifozëve ose jo aq mbështetje sa duhet në stadium pasi kanë hyrë në lojë dhe bën paralelizma që për aq kohë sa ka aleanca në politik, pse mos ketë në futboll. Do thoja, ndeshja me Vllaznisë është shumë e bukur dhe ato spekulimet apo indicjet që ne ose tifozët na bëjnë të mendojmë që ka pasur trukime apo aleanca, ndodh sepse nuk kemi parë rrallë shohim shumë gola në një ndeshje futbolli. Tek tuk një gol, dy gola, siç është Skënderbeu që është pretendenti kryesor për kaq vitesh të shnojë vetëm një gol dhe nga ana tjetër Vllaznia me Flamurtarin bën një spektakël, një festival golash, është shumë i por shtërpsi goli. Shtërpsi goli, kurse Kuksi me Tirana me Kuksi unë e kam parë dhe realisht nuk dua që këtu të bëj spekulantin, por unë kam dyshime që e theksoj, kam dyshime që ka qenë deri diku ndoshta për merit Kuksit, por ndoshta edhe një lloj trukimi në thonjza, e citoj që nuk dua të spekuloj, por ishte një ndeshje e turpshme do thoja për Tiranën. Dhe kur them e turpshme nuk hezitoj fare. Ti bim më shkurt. Mos e themi trukim, se trukimi është fjalë rënd. 1-2-30 koeficienti. Nuk ishte sot në komandit e basteve, Tirana Kuksi nuk ishte e kotuar sot. Pavarësisht nga gazeti ishte, kur shkoi dhe e bast, dysh për Kuksin nuk e kishte. Nuk ta merrte kompania e basteve. Okay, ti bim më shik më shkurt e lën. E lë, okay, kompromis. Për mendimin tim. Mirë, do të pasur fakti që themi që është e lë, se është ndryshe të shikosh ndeshjen, ndryshe të tash nëse po, nëse do më lejohet. Natyrisht, jo, prandaj se dal si kështu, si kontrapedal, domethënë me këtë, po. Nuk dua ti kundërshtoj absolutisht, edhe unë kam ndjekur ndeshjen edhe si më thënë në një farë mënyre pajtohem me atë, domthonë gjithmonë sepse që një terren i paraprgatitur, edhe duke lexuar media, duke lexuar sot gazetat sportive, të gjitha e trajtonin këtë. Por ka në një rast kur një skuadër për të mbrojtur një interes të vetin madhor që i vjen fill pas kësaj ndeshje që do luante sot, për shembull, ka një ndeshje shumë të rëndësishme jetike për të. Atëherë çfarë do bëj kjo skuadër? Do të harxhoj gjitha energjitë në këtë ndeshje që është në fakt një ndeshje prestigji, është një ndeshje prestigji. Tirana Kuksi, po e marr, po zbresim terrenin konkret tash, Tirana Kuksi është një ndeshje prestigji. Por unë nesër kam një ndeshje që të zëm, tash prapë po largohem nga çifti i sotëm që është një finale e kupës. Atëherë unë do shkarikohem plotësisht edhe duke dëmtuar edhe ndonjë futbollist titular në këtë ndeshje të sotme, që në fund të fundit është një ndeshje e prestigjit. Do më thënë, unë luaj me autoritetin tim si skuadrë, por nga ana tjetër është një ndeshje ku unë duhet të akumuloj energji të ruaj lojtarët kryesor, sepse kam për para një balafaqim shumë të rëndësishëm që më jep një trofe. Po me kupsit, në këtë rast, po me kupsit. Më falë, unë po të them në rafshin teorik. Opa. Nuk duhet, unë e thashin fillim, nuk duhet ta justifikoj këtë ndeshje sotme. Por, këtu, edhe kur ndodh kjo e dyta, kjo që i po them unë, përsëri, quhet antisportiv. Pse? Trend lojtar, unë sot nuk i vën fush për të luajtur. Jo sot. Qartë. Nuk i vendos në formacion, sepse i ruaj për ndeshjen finale apo gjysmë finale që është mas për të cilën nuk është e sigurt ose do fitoj apo jo. Okay. Patjetër, po unë do i bëj zmetin që ta fitoj. Jo, sigurisht po. Sepse këtu, edhe po të jemi sigurt që e fitoj me formacionin plotësisht, po edhe po të jemi nuk më jep gjë. Jo, është. Nuk e di, a më kupton? Jo, është patjetër. Por gjithmonë këtu duhet me qenë shumë të kujdesshëm. Në një emision me Faruk Sedinin, i cili atko ishte trajneri i Peqinit, dhe u këmgull disa herë që çfarë do bëj Peqin. Dhe fund fare tha, "Ora, unë do fus ekip me tribe tha. Çmi intereson un kupa tha se unë do marr kupën e Shqipërisë. Unë dua të shpëtoj kampionatin." Pra, Mikeli thotë gjë shumë interesante, shumë sakt. Pra që unë nuk kam pse investoj kaq shumë në këtë ndeshje kur nuk fitoj asgjë, kur të gjitha forcat e mia do të luaj për të mërkurën, ku po kundër Kuksit do të luaj për kupën e Shqipërisë, sepse është i vetmi objektiv që ka ngel Tiranës. Edhe më falë, që ta plotësoj se
ta çoj mbylljen e kësaj. Por ama gjithmonë duhet kemi parasysh që unë si trajner apo drejtuesi i klubit, ai skuadrës e merat, asnjëherë për gjatë në përgatitje për këtë ndeshje, edhe për nuk thot, nuk shprehet para lojtarëve që shiko, kjo ndeshje s'ka rëndësi. Edhe mund ta humbi përkundrazi. Ata lojtarë që do futen, atyre lojtarëve që do futen, i duhet kërkuar qoftë edhe për opinion, qoftë edhe për opinionin e vetë lojtarëve, që atyre të mos t'i krijohet bindje apo përshtypje se ne po falim, kot po luajmë. Ju që do futen i t'luani sot, bani përgjegjësinë qoftë humbisni ndeshjen. Pra, me të vërtetë do të futen 3-4 lojtarë. Jo të formacionit bazë, por ne do luftojmë me këto forca, të ruajmë dinjitetin edhe të arrim një rezultat. Natyrisht, Skënderbeu Lundra arrin që të marri një fitore 1-0 me Laçin, një kocke fort kampionatin shqiptar, pavarësisht se këtë vit nuk ka bajtur aq mirë, e rëndësishme dhe rikthehet edhe Sali. Është, janë dy javë radhazi që Sali shënon, para një jave me korrabin me penalti, dhe këtë radhë shënon gol alla Sali, pra tamam nuhat e pyke. Me gjitha të unë Skënderbeun e shop pak të dobët në fazën ofensive. Mos arrojmë që Skënderbeu e nisi kampionatin me 6 javë, 18 pikë. Me këto 6 javë që po luan tani. Dhe më pas ngeli 3 javë dhe mori vetëm një pikë. Pra Skënderbeu do ketë probleme, se të nuk e shof atë skuadrë aq të fort, sidomos jashtë fushë. Pa përsi shfitore është 1-0 me Laçin, ka nevoj kjo skuadrë të qirohet, ka nevoj të shpërthej, ka nevoj të shënoj gola, pikët i ka, por lojën se ka. Si e shikon nivellin e kampionatit shqiptar, sepse nuk do të shikoj, me gjithë shikon gjithë një kampionat spanjol, ke qef galaktikës, sot a kanë bërë qefin, kanë fituar, kanë vazhduar me ritmin e Barcelonës. Unë gjithë vitin fakt që shikoj kampionatin shqiptar, për vetme në arsye, sepse të paktën, me aqë sa arri unë të kuptoj, nuk ka skuadrat të leta dhe skuadrat që janë të shkruara për të qenë kampiona për tërë nga kategoria. Rasti Skënderbeu që ishte sot, mos arrojmë që ka 5 herë reshi del kampion dhe ka investuar të ka i ekip në mënyrë tjarë zakonshme. Ka investuar, por duke mbajtur bazën, pra lojtarët e mbrojtjes, mes fushës dhe sulmit. Qëfar ndo sot të Kuksi? Është një skuadër që prej vitesh investohet dhe bazën, shtyllën kurrizore e ka ruajtur, ndryshe nga Tirana, për shembull, duhet dalë sigurisht tek Tirana sepse nuk mund të shpëtojmë nga kjo. Tirana në çdo fazë merkatoje, dimërore apo verore, ka bërë një lëvizje të ekipit thuajse si Milan i dikurshëm, që ikën pothuaj gjithë lojtarët dhe arriti që menaxhojë me lojtarë të rinj, por që ku është sot? E njëjta gjë është dhe me Tiranën, pra një skuadër që duhet projektohet, presidenti, drejtuesi duhet të kenë durim që të arrisin dhe të investohen me ato që kanë. Sepse prodhon dhe këtë klasifikim, ashtu si që është tashmë Kuksi 25 pik, 21 pik Skënderbeu, 39 Partizani, 27 Tirana, shumë brapa tashmë, duket që i ka lartë duart me titullin kampion, Luftari 25 pik, Llaznia 24, 20 Flamurtari me Teutën, në vend të para fundit Laçi me 20 dhe mbyll tabelën e klasifikimit, Korabi me 11 pik. Shikoj një gjë shumë interesante. Korabi, që është me 11 pik, i ka marrë pik Tiranës në barazim, i ka marrë pik Partizanit, i ka marrë pik Teutë, ka mundur. Pra, është kampionat i fort. Është ajo që thotë Klodin, nuk e ketë sigurt as i lloj ndeshje, fiton apo humbet. Luftëtari që gjithë e mendonin një skuadër e cila do luftonin për mbijetesë, sot luftëtari me 25 pik, 2 pik mbrapa Tiranës. Mund Partizani. Pretendon që mund të shkojë në Europë. Vetë katër. S'ka as gjë të keqe. Me jetë luftari ka qenë si Leicester City, në kampionat shqiptar. Ka pëlqyer shumë me mënyrën që ka luajtur. Futboll të bukur, mbase trajneri e ka bër atë, ka lojtar interesant, futboll fluent, i rrjedhshëm. Ke qef ta shikosh. Njëri prej atyre futbollistëve interesant tek luftëtari mund të mos luajë në skuadrat e tjera. Unë, për mendimin tim, gjithçka e lidh me punën e trajnerit, me nivelin teorik të tij. Mënyra si luan luftarit tregon që trajneri është e ka psikologjisë shumë mirë nivelin e futbollit tonë, mënyrën e të luajturit, temperamentin e lojtarëve shqiptar. Edhe të gjitha këto i ka përmbledhur në idetë e tija,
edhe për zgjedhjet se nuk unë nuk e besoj që Milenković si e ka ai, i ka përzgjedhur vet lojtarët, sepse ai nuk ka jetu me futbollin, nuk e ka një mësak, nuk e ka një. Ka ditur të vendosin fush. Patjetër, patjetër ka ditur, por gjithmonë duke i porosit, domethënë edhe ata që i ka si menaxher aty apo si drejtues të klubit, domon çfarë nuhati ka ai për një lojtar të veçantë, çfarë do donte të kishte në këtë pozicion, në atë pozicion dhe kur e ka formuar grupin pastaj vjen rradha që të shprehë ato aftësitë e tija për përcaktuar secilin në vendin që i takon dhe nga ana tjetër të ndërtojë atë strukturë loje që është më e përshtatshme për të grup lojtarësh. Duhet një përfaqësim i tillë në fakt Gjiro Kastrës në me historinë që ka dhe pa diskutim që po është vërtet një skuadër shumë interesante. Po për atë që tha Klodi më përpara, tek Tirana hiqet i grup dhe vjen i grup. Imagjinoni sot kapiteni i Tiranës dikush është Afrim Taku, i cili ka 6 muaj që ka ardhur në Tiranë. Zhënuesi më i mirë, po ka 6 muaj që ka ardhur në Tiranë. Pra, do të thotë që kjo skuadër nuk ka një emblem. Pra, një lojtar që ka 6 muaj është bërë dhe kapiten skuadrës, është Karabeci, por meqenëse është i dëmtuar, është Afrim Taku. Keni vite që ndiqni Tiranën, gjithë këto probleme që ka pasur Tirana jashtë fushë, natyrisht kanë ndikuar në rezultatet e ekipit, stadiumi, mbase një shpërqendrim nga gjitha stadiumi, luani këtu, luani atje. Çfarë problemi ishte stadiumi? Stadiumi ishte Tirana luan në stadiumin Selma Sërmazi. Çfarë problemi ishte Tirana? Po, që aty do futet te Partizani që të lunte. Po çpun ka Tirana që do luaj Partizani apo jo? Kush e çfarë tifozët kanë bërë në stadium? Kompleksin duhet ta ketë Partizani që luan përballë ngjyrave bardhë blu me sfond kuq në fushë dhe stonon. Kurse Tirana e ka? Mos te Tirana është stadiumi vetëm. Bashkia ka dhënë zotit Refik Alili stadiumin në përdorim për 18 vjet. Tirana të luaj. Se që bënë Refika Lili, nuk ka punë asë një tifoz tjetër. Vendosi tifozi kush do luaj në stadium. Unë është biznesi ime, unë paguaj para për këtë. Pra, kur ndërtu kuj stadium, asë një nga të tifoz nuk ka dhenoj lek atje. I ka dhenë Refika Lili, lere pasaj se me si kysh tek janë bërë. Fusha, stollat, ndërtimit dhe bërë. Pra, gjitha këto, a kanë prodhuar, a kanë ndikuar, a kanë influencuar të rezultate? Problemet do të i kryoj vetë. Tirana s'kisha se lloj problemi. Qa problemi që Tirana me Muzakën? E përzuri Muzakën. Qa problemi që me Vucaj? E iku dhe Vucaj. Qa problemi që Tirana mos me marrë si lojtar? Pra, Tirana dhe që të përforcoj, nga Merkato janari doli skuadra me dobat, se ikën futbolista. Vjen dhe pjesa tjetër mbrapa, tifozeria e Tiranës ngrihet, a thua se tifozeria bën ligjin, duhet ta bëj ligjin, dhe thotë, ne nuk shkojmë sëndirë, mos shkoni, sëndirë, punë e madhe, zdojnë me shkuar, mos shkoni. Por jo të vendosit tifozërija, zdo të kryi Partizani. Problemi këtu e ka gjithi në presidenti Tiranës Refik Alili, i cili një orë për para, shkoni premton tifozve, thot Partizani zdo luaj. Dhe një orë më mbrapa, shkoni kryetari bashkis, a thua se kryetari bashkis është Anton Çeta, që pajton gjaqet, pra kryetari bashkis takon Refik Alilin dhe Gazdemin, i japin dorën të luaj Partizani, e ka ndorë Refik Alilin, nuk e ka ndorë kryetari bashkis. Shpun ka kryetari bashkis, thot do luaj Partizani. Po mos do Refik Alili, s'do të luaj Partizani. Por do ishte turp, mendimin personal, që Partizani mos luan dhe në stadiumin Selma Sërmasi. Pse që i gjetë Tiranë të luan dhe një skuadrë, ora jemi shqiptarë, jetojmë në një qytet, gjithë bashkë. Unë e di rivalitetin dhe urrejtin që kanë dy tifozëri me njëra tjetërën. Po jo dhe ati mos luaj Partizani. Që i gjetë Tiranë të luaj Partizani në stadiumin Selma Sërmasi, letë luaj futbol dhe të gjitha këto ndikojnë të kësë skuadra. Mirë, folim për Tiranën, po dhe Partizani është 6 pikë lërgë nga kryesuesja, Kuksi. Shikojmë pak për Partizani insert. Shpëndodhte Partizani. Ishte ekipi që u fut më shumë bujë në merkatun e janarit, madje më shumë zhurm se kundërshtarët e tij direkt. Blerja e madhe e Cetkovic, paktën siç u konsideruan klub, ndeshjen e parë luajti. Më pas lustroi stolin në ndeshjen me Teutën. Por dhe Boniface nuk e ka gjetur veten. Në takimet që është futur, ai nuk ka dhënë rendimentin e duhur. Suka ishte një tjetër emër që u lakua shumë për ekipin e kuq, por ende ai nuk e ka bërë prezencën tek ekipi Partizanit. Në 3 ndeshjet e para të vitit, nga 9 pikë të mundshme, janë marrë 4. Duket se pikët mungojnë. Klubi ka bërë investime të mëdha, së bashku me presidentin Demi. Në repartin e sulmit, ka mbi popullim, por goli ende nuk vjen.
Nga ana tjetër, trajneri Starova është kërkim të modulit të ri, në ekuilibrin loj, por personazhet e reja ende nuk e kanë gjetur bashkimin kimik me ekipin. E vetmja që duket si blerje është rikthimi i mentor Mazrekajt, i cili po luan mirë, por ende nuk është në 100%-in e tij. Kundërshtarët kanë marrë pikë dhe presioni rritet në kampin e kuq, duke se blerjet e bujshme nuk kanë funksionuar deri në këtë moment te skuadra kuqe. Në fakt, është pak shpejt, por kundërshtarët po vrapojnë. Po e nis pak me Klodin, sepse nuk e kam çdo ditë këtu. Më the pak a shumë këto ndryshimet, blerjet, merkatot, si e konsideron? Parezani ka marrë disa lojtarë, duhet bënte kaqafrime apo me pikatore në ekip? Çfarë do? U planuan në fakt edhe nga ekipet e tjera që ka bërë goditje të paktën në letër të bushme, por që Bonifej, Sukaj, mendoj që themi edhe Mazreka që rikthehet, është gati si blerje. Ka mirë bën diferencën që ndeshin e parë kur shkon në një ekip sulçet. Paktën kështu mendoj unë. Juan është gati ndeshja e tretë në mos gaboj e Partizanit e këtyre lojtarëve dhe prap nuk kanë bindur. Çfarë duhet presim? Me jetë Cetković në këtë radhë ishte në stolin e rezerveve nga Starova Ndorës. Unë nuk e di, se duhet t'jesh më afër. E vërteta që ne i ndjekim, shkojmë, i shikojmë, por duhet t'jesh në tavolinë, si më thënë, kur diskutohen, kur hapen letrat dhe diskutohen, bën skicët, si me ndojmë të luajmë, kush cili lojtar mund t'ma bëjmë më mirë të rolë, cili a, më vlenë kjo, apo. Por nisim i gjithmonë me thashe feme. Do me thënë që, ka thënë, oh, kam parë një lojtar atje, ishe një Boniface, qaj ishte aji, po, qaj ka bërë aji që nami. Aji ka lujtë atje me i grupë djemsh. E kërkohet edhe Skënderbeu. E kishte Skënderbeu. Dakor, edha për huazim, dhe pasaj asë mori, asë pyti më, se kur, duan, e pa, e skanoj se qarë përfajson të. Këtu ka lojtar të tjerë më të mirë, si aji edhe që... Cetković erdi me shumë buj, në fakt në i pozicion... Jo, aji erdi me buj, sepse me thënë të drejtën e pak është parë, këtu të pakëtën nga opinioni më i gjërë, i krye qytetit, i medjave, të mëra... Për periullën, në mos gabojme, ka lujtë me Laçin. Apo së është aji Cetković? Aji Cetković, dhe pasaj ikun në Bosnjë... Por prapar se ta merte. Ka probleme se mos ka me ekuilibrin taktik të Starovës, basa nuk gjenë do të aty vendin e dur. Pra ndajtë dhe mund shtrohen planet. Sepse aji është disi luan pas, nuk është organizator të amam, nuk e di... Starova është një trajner, Starova është një trajner do një pjekur, në kuptimin në mosh edhe në stash, edhe këto që po them unë, aji ve buzën në gasë e thot kujtë po jathua, do më thënë, folë, Por të thuash që ky lojtar që ne e blem në janar nuk erdhi për të luajtur në formacion, po erdhi për të mbushur ekipin, më fal Sule, po. Ti ke djem të ri atje, të mrekullueshëm, që kanë ardhur nga ekipi i rivet, edhe unë kur rasti i Bardhi, që se kuptoi pse nuk e aktivizon shumë. Po Bardhi, po ky tjetri që u mor nga Fieri, Fili, u largu nga stadiumi. Jo, unë kam bën përshtypje një fakt shumë interesant në një editorial që ishte bërë para disa ditësh, thuaj që edhe Platini kur erdhi ke Juventus 6 muajt e para zbëra si gol lojtari më i dobët në fushë. Po kështu dhe Zinedine Zidane po marr dy emra shumë të mëdhej të futbollit botëror, të cilët fazën e parë nuk dhan asnjë gjë. Problemi është që Cetković nuk është një futbollist i cili duhet vitet për shtatë direkte Partizani. Pra, mendimi personale, nuk është një futbollist që mund të vijë në merkaton e janarit dhe të bëjë bujën. Është ndryshe Mazrekaj, është ndryshe është Sukaj, cilët kanë ardhur tek Partizani dhe ka mundësi të implementohen direkt me skuadrën. Kurse Cvetković është një futbollist i cili do dha ikonë e vet. S'mund t'i vëmë pistoletën mbas. Partizani me Kujban, me dy anësor anash. Pra, ky do. Mbas ai po sepse ka një vit Torasës. Nuk ka atë vendin, sepse në kran nuk do të Cvetković. Ai do të vëmë në Torasës. Torasa ka një vit tek Partizani ka bërë vetëm një gol. Dhe një gol me penallti e ka bërë.
dhe quhet zbulimi më i madh i ekipit të futbollit Partizanit. Është Fili, është Bardhi, është Ramadani, cilët po porrin rezervë. Bardhi në fakt ka qenë në formë shkëlqyer i dhan ndeshjen me Vllaznin, nuk e di. Në ndeshje me Vllaznin, Fili ka dhënë vjet disa ndeshje. Me ndeshje me Teutin. Edhe vjet Fili ka dhënë disa ndeshje Partizanit, ka qenë një lojtar decisiv i cili ka shënuar gola, jo të bukur, po shumë të bukur. Golin Champions League, ëh. Megjithatë, golin e kualifikimit të Champions League. Personalisht më pëlqeu ndeshja Teuta Partizani. Ndeshje e luftuar nga minuta e parë deri tek 90-ta, të dyja skuadrat kishin shanse, kishin mundësi ta fitonin ndeshjen, por mendimi personal është që Partizanit i mungon, unë e kam thënë edhe herë të tjera, i mungon njeriu gol. Ekuban nuk është, pavarësisht se ka bërë 10 gola, nuk është njeriu gol Ekuban. Ekuban është futbollist i cili vjen nga mbrapa, gjithmonë shumë i rrezikshëm, por që nuk është ai njeriu gol, pra nuk është ky Pero Peç apo ky Hamdi Sali, të cilët të zgjidhin situatat. Megjithëse Partizani më pëlqeu për grindin, për gatitjen fizike që kishte, por duke qenë se luaj ndeshjen Durrës, duke qenë se kishte Teuta me në vendet parafundit me 20 pikë, më pëlqeu jashtëzakonisht Teuta. Okej, mbas e kërkojmë lojtarëve pak më shpejt Klodi që të përshtatem, i kërkojmë, ne i duam si mesus, erdhën që na japin performancën e tyre, të marrin pikët, të tregojnë me ekipin, pastaj ai bashkimi kimik do më kohë. Po, e ke dhe një kronik këtë shprehje, shumë e bukur, por ndoshta jemi edhe të paduruar, prandaj thash atë që duhet t'i dhën kohë ekipit kur në çdo merkato që e përgatit dhe e hedh në fush për të ecur në kampionat. Duhet kohë për të parë dhe për të nxjerrë më të mirë nga atë. Fakti që nuk shënon në një javë apo në dy javë, edhe duhet toleruar deri diku, por në rastin konkret si Partizani, Skënderbeu apo edhe Kuksi që çdo minutë që kalon, çdo ndeshje që humbet apo barazim është një barrë më e shtuar dhe një përgjegjësi akoma më e shtuar për ndeshjen tjetër, duke qenë edhe formula që ka ndryshuar tashmë, është bërë me 4 faza. Duhet të kontribuojnë gjithë për të shënuar gol. Këtë të bëjmë një paralelizëm. Marrim të gjitha skuadrat, të cilat e Europës, po themi, të cilat kanë bërë merkatin e janarit. Marrim këto bigët, më të mëdhenj. Asnjë futbollist i cili ka ardhur në merkatin e janarit nuk ka shënuar për 2 javë. Pse? Është shumë e vështirë në merkatin e janarit pa bërë asnjë fazë përditore ty direkt dhe të implementohesh me skuadrën tënde. Prandaj, merkati i janarit është një merkat e cila si ta them unë, destinuar për të qenë dështuar. Destinuar për të bërë diçka deri diku, për vitin tjetër. Pra, nëse është kjo atëherë, po s'ka kohë. Shiko, ato për vitin tjetër, lojtare që do të afrohet, ka 2-3 muaj për para që qëndronë. Po ka dhe rase që shkon edhe 2-3 ditë për para se të filloj kampionati. Mirë, nëse. Por si regull, doon, janë bërë që tani listat, për qeshorin, janë piketuar për merkaton e qeshorë korrive. Sepse vinë kupet e Europës, është interesante, dhe momente e fundit do marim lojtarë për kupet e Europës. Ekipet punojnë me plane afatgjate, i marim lojtarët, i piketojnë, i afrojnë, i qojnë, i uazojnë për ekipet tjera, i vëzhgojnë ata dhe pasaj i fusin ekip. Të rrishqiptare. Dhe hipnotizojmë nga... Marim i lojtarë për 3 ndeshje, i japim 2 ndeshje këtu, 5 ndeshje atje, dhe pasaj ai lojtari penalizohet se ka ndruar 3 ekipe brenda sezonit. E s'mund luaj dot. Është merkato e janar gjithnjë thik me dy presa që gjithnjë prodhon probleme. Është nuk e kanë mjaftueshme, nuk merr lojtarët më të mirë në treg. Ne kemi në përgjithësi, më duket më një defekt. Edhe ne doon futbolli ynë, klubet tona nuk kemi menaxher që të shkojnë dhe të ndjekin, bie fjala. Më duhet një themi që nuk ka Partizani një organizator të mirëfillt, organizator që ta mbajë atë po ja fus kod mbase se këtu është gjithë sipas shijeve personale, por kishte Partizani në Xhipin. Dhe të gjithë e kishim mirë pranuar që në Xhipi është një organizator edhe gjithë çdo top që zotronte doan pjesa e prapë e repartit të mbrojtjes e ka përcjellë tek në Xhipi. Shikimi i parë ishte në Xhipi. I pari ishte në Xhipi. Dhe në Xhipi pastaj e kishte parë doan vendosjen e lojtarëve të dinte, edhe ishte edhe por sepse nuk bëhet çdo gjë vetëm me fantazi. Ka se është teori pastaj më vete ajo që edhe trajneri ka piketuar stacionet ku duhet kalojnë nëse nuk të del ky lojtar këtu do t'ja hedhësh ti lojtarin tjetër janë paracaktuara
përtej fantazisë pasaj që pa tjetër, prandaj është loj, përtej sa ajo është loj, doan do të thotë që është ka edhe ato rregullat e loj e fëminore mbrenda që të improvizimit e kështu me radhë. Pra duhet me kjo pikërisht ky problem është tek Partizani. Muam duket që akoma Partizani muam vjen rënd që po e them, për në këtë sezon mënyra si nisi, mënyra se si e përballoi ndeshjet më të rëndësishme, më krijoi bindjen ose përshtypjen që ky ishte sezoni i Partizanit. Duhet ishte sezoni i Partizanit. 6 pikë larg Kukësit në këtë moment. Unë tashti shumë janë. Shumë janë, po edhe s'jan. Se varet tashti se si do shkojë Kukësi. Se ka Kukësi mirë po shkon. Ja, shumë thash shumë janë, duke pasur, më fal profesor, po duke pasur parasysh Partizani të shtunën ka derbin me Tiranën. Kukësi ka një ndeshje që nuk ka humbur asnjë ndeshje deri në Kukës. Pret Partizani në Kukës këtë fazë. Do të qoftë një hap fallsi Partizani me Tiranën dhe fitore Kukësit. Nuk po them vetëm Partizanin. Dakor, po po flisim për Partizanin sepse Skënderbeu është 41 pikë. Duket ka kaluar Skënderbeu është në pozicion më komod. Se ju këtu më ndaluat. Dakor, nuk ndaloj. Unë që po marr një domethënë një gur shumë të rënd po vendos mbi vete. Por unë them që unë e shoh mbas këtyre dy paraqitjeve të unë dhe fitoren me Vllaznin, mënyra si fitoi. Doan është merit e një skuadre që arrin doan edhe pse është në dizavantazh lufton deri në fund deri në minutën 90 dhe arrin fitoren, por nga ana tjetër tregon që edhe nivel, edhe një dobësi, doan një mungesë qëndrueshmërie. Unë mua më duket një çik mos them shumë, i vështirë arritja e objektivit, që është marrja e titullit kampion, me këtë paraqitje që ka bërë doan në këtë pjesë të fundit të kampionatit. Okej, shikojmë pak edhe një sert lidur me Sadikun, i cili kërkon i pasaport tjetër. Armando Sadiku do të jetë sulmues si Hashmi Kombëtar i Bullgarisë, duke braktisur Shqipërinë. Natyrisht, kjo nuk do të ndodhë, pasi nuk e lejon as rregulloria e FIFA-s. Megjithatë, heroi i ndeshjes ndaj Rumanisë në Europian kërkon pasaportën bullgar. Arsyeja është e thjeshtë dhe shpjegon vetë Sadiku për të përditshmen zviceran e blik. Po është e vërtetë që dua pasaportën bullgare, pasi edhe gjyshtit e mi e kanë. Bullgaria është pjesë e Bashkimit Europian dhe mua personalisht do më ndihmonte në karrierë, pasi nuk do të quhesha ekstrakomunitar. Në këtë mënyrë mund të realizojë ndërtime që është të luajë në Itali ose Angli, ka theksuar futbollisti Elbasanës. Ndërkohë, 25 vjeçari në intervistën e dhënë për këtë medë të njohur në Zvicër, nuk ka lënë më një an as lidhjen e tij të ngushtë me fanellën e skuadrës tonë përfaqësuese, dhe ndjesinë unikale pas golit të realizuar kundër Rumanisë në Euro 2016. Sadiku gjatë merkatos së janarit u largua nga Zyriu duke u transferuar në formë huazimi te Lugano, ekip ky i fundit që drejtohet nga ish-ndihmës trajneri kombëtares shqiptare Paolo Tramezzani. Deri më tani sulmuesi kujezi ka zhvilluar një ndeshje, duke mos arritur të gjejë rrugën e rrjetës në atë humbje 4-0 të Bardhezimëve ndaj Bazelit. Lugano të shtunën do të ketë si kundërshtar ekipin e Grasshoppersit. Sadiku, heroi i hyn i Francë 2016, kërkon një pasaport bulgare, i detyruar sepse nuk luan dot në për klube që interesohen, sepse është ekstra komunitar. Sa vuajnë futbolistët shqiptarë për të transferuar, pikërisht nga problemi i pasaportave? Asi qik nuk vuajnë. Asi qik nuk fare nuk vuajnë. Pse ka gjithë radikal? Vuajnë sepse janë numret, janë të limituar. Ora i gjithë futbolistë hysaj, qa po vuajnë? Dakor, për kur janë kushet barabarte, do marri njës që ka pasaportën. Qa po vuajnë, Cana? Mavra, qa po vuajnë Mavra? Cana ka pas, nuk ka pas pasaport shqiptarë, ka pas pasaport tjetër. Po ti pra të shi Mavra, që luan me Kölnin. Qa pa ka vojtur Bogdani, kur lute futbol? Ma pra ishë lindur në Gjermani. Më mimim, Bogdani, po të marrë me që i dashin gjithë shqiptarëti. Hyse, qa pa vëvuan? Skella, qa ka vojtur me pasaport shqiptarëti, lute me në Gjermani dhe Itali? Nuk është me letë kur ti ke një pasaport europiane, pikrish për ato vende që janë të limituara në bregjim. Leta marri pasaport dhe qa pasaj? Ja e mori pasaport në Bulgare, a dhullë se Bulgaria që ka qendra Europës, Bulgaria është me kejse neve. Po mërë që është në Europë. E do këtë parasysh që të komunitar. A e do këtë pasaport të quaj si komunitar në vëndi ku do luaj.
Me ligjin Bosman. Po pra ligji Bosman i famshëm që. I famshëm që i hapi rrugë gjithë. Ky është për është një problem permanent Klodi, pikërisht për shqiptarët. Jo, un po bisedoja gjatë insertit edhe me profesorin se mos kisha biseduar do gaboja deri diku, por që praç kosa nuk e pengon që ai të luajë të japi kontributin për Shqipërinë, por që është pak natyrë shqiptare kjo që tingëllon keq, kërkon pasaport bullgare, a thua sikur do shkëputet nga familja e tij e futbollit që mori një atribut jashtëzakonshëm, sigurisht dhe mori atë reklam që jo që deshi, por që e meritonte në fakt sepse bëri një gol në një kampionat evropian që zor se mund të përsëritet më, por që nuk e shikoj të dëmshme. Edhe sot Sadiku ka shënuar edhe gol, ka shënuar pikërisht golin e tretë, fitoren e parë të Tramezanit, Lugano, Grasshopper, 3-0, ka arritur. Për çfarë do pasaportën bullgare? Nuk e di, a e ka pasaportën zviceranë këtu? Jo, po pikërisht, nuk e ka, sepse ta kishte, nuk do kërkonte. Po mbase merret më shpejt Bullgaria dhe kjo procedura që do i marri, sepse atëherë i bie që të mbaroj futbollin kur ta marri. Pikërisht. Një lehtësim që t'i japi një vend si komunitar në për ekipet tjera. Sot Sadiku ka shënuar dhe golin e parë, mase shumë interesant, Sadiku, më falë, dhe fitoria Tramezanit e parë me Luganon, pas humbje së thellë që pati me Bazelin, edhe Tramezani, ndim stranjeri ekipit kombëtar, ka pasur një premier me fitoret, pak të më ndeshën e sotme, sepse ndeshja e parë i erdi me humbje. Shumë mirë është. Në në bëhet qefi në kuptimin e kësaj, që gjithmonë, sepse Tramezani, unë e konsideroj, do mënë, është një, bën pjesë në fondin e teknikve, mos të i themi shqiptarë, po të njërë, që e njojmë futbolin shqiptarë, që nesër pas nesër mund të ketë perspektiven, mund të ketë mundësin, mund të ketë edhe i dëshiren, unë të themë, me sa e shohë, e ka edhe në kohën e bashkë kur ishte me Debjazin, e rekte mendja se mund të merte ekipin të drejtonte edhe ky, edhe ne unë them që nuk është asgjë e keqe se aji drejton një skuadrë, aqë më tepër i numërohet edhe kontributi që ka dhënë edhe njofja e mirë që ka për futbolin shqiptar. Naturisht, është një futbolist e cili mund të luaj me disa klube cilat e kërkua në verë, për nuk e la presidenti, por mund të hapet... Po flasëm për Sadiku. Pa diskutim që po. Edhe ne kemi ndjerë, dëmtimin e ti në kombëtare shumë, sepse ishe në i moment shumë të mirë, kër u dëmtua Lundra. Pa diskutim që po, Sadiku është një nga ta futbolist cili bën mirë të qërin në ekipin kombëtar. Me gjithë më të thojë që ne kemi 3-4 futbolist e cilët nuk është dhe Bala. Pra, të gjithmon kam parasur një rotacion. Pra, për mendimin tim personal, sulmi kombëtarës tonë është i gjithi i garantuar. Sa do japi se cili për e tyre, pasaj është punë e tyre. Por, Sadiku është një futbolist i cili kapi formën maksimale në kampionatin evropian. Pra, ishte një pikë referimi e kësaj skuadë. Dhe kjo është merite Debjazi, i cili diti ta përshtaste në momentin më të mirë për të luajtur në formacionin bazë kombëtarës. Përsa përket Tramezanit është një... Mu më dikoj dhe kjo që nesër pas nesër që të rejqi dhe lojtarë është pak të nga kampionati shqiptarë ose të kombëtares në Zvicër, mirë është një njoje... A diskutim që po është... Si është Tramezanit. E një shumë mirë realitetin shqiptarë dhe kur është darë ka pasur dhe një... Një lam të mirë shumë të bugurë, emocionuese, mënyra se si shkurit. Jo, mos harrojmë që Tramezanit është një nga lektorët më të mirë, është opinionist të rajdua dhe nuk është gje pakët tjesh opinionist në emisionin më të famshëm sportiv në Itali, që dje se si bëhen këtë doj emisionës, dhe është një nga teoricienet më të mirë. Sot përprovon në praktik me Luganën, urojmë që të marri sa më shumë futbolist shqiptar për të trajnuar më mirë atje ku është, pra në Zvicër. Oke, do flasim në fund të kemi lënë, sepse është shumë interesante. Zoti Duka kandidon në UEFA për një vënd antar të Komitetit Ekzekutiv. Shikojmë insertin dhe jemi këto.
Armando Duga, kreu i Federatës Shqiptare të Futbollit, do të kandidojë zyrtarisht në zgjedhjet e ardhshme të Kongresit UEFA-s, që do të mbahet në datën 5 prill në Helsinki, për një vend në Komitetin Ekzekutiv të institucionit nr. 1 në Europë. Lajmi në bën ditur Federata Shqiptare e Futbollit në faqen e saj zyrtare. Në mbledhjen e radhës të Komitetit Ekzekutiv të UEFA-s, u zyrtarizuan edhe 13 kandidaturat e tjera, që do të synojnë të marrin 8 vendet për anëtar të ardhshëm të Komitetit Ekzekutiv. Një ndër këto kandidatura është dhe presidenti Federatës Shqiptare të Futbollit. Ky kandidim është një vlerësim historik nga ana e UEFA-s për krijuën e Federatës Shqiptare të Futbollit, si dhe një arritje e madhe në drejtim të politikave të suksesshme të ndjekura në drejtim të futbollit shqiptar, si dhe progresit gjithnjë në rritje të tij. Duka në CV-n e tij konkurruese do të ketë në plan të parë suksesin në parë historik të kombëtarëve shqiptarë të futbollit, pjesëmarrjen në kampionatin evropian në Francë 2016. Kjo pjesëmarrje e ka dhënë shumë famë futbollit shqiptar, si në kontinentin plak, por dhe në komunitetin botëror top këmbës. Dikur nuk imaginoj që një shqiptar mund të kandidonte për antar Komiteti Ekzekutiv të UEFA-s. UEFA na dukeshin si UFO, fillon me U. Kështjelle e pamposhtur, ishte për... Asna përmend nuk them unë, mund të këtë pas në një fantazist që ndërto që janë në sferat më të larta kanë qenë të sportit edhe të futbolit, që mund të qonte në përmend se po të kandidonte, në base edhe mund të fitonte, por këto janë ëndra mbeze, i thonin në atë kohë, do më thënë. Unë them që është një lajmë shumë i mirë, për të kaluar të ashtë tek ngjarja. Është një realitet, do më thënë që edhe, po ta këshin thënë, pa e lexuar, pa e digjuar, njërë zyrtare, mund të mërnim si thashethem. Amo se njërës, ose dashakeqës në kuptimi që e bëjnë për shaka të rënda, do më thënë, ose edhe në një që i pëlqen të fantazoje e të bëjnë. Jundra, 13 kandidat për 8 dë vënde. Jo, duhet të vazhdoj shikë aty ku e la Mikeli që... Jo, unë se lash ma mori. Dekord, mund të thë. E pas ke pas break. Jo, që dikur duke e ëndër, që dikur shtë ishte antari Komiteti Ekzekutiv të UEFA-s, pra dhe nga duke e ëndër. Më gjatë, gjithë gjë është realitet. Mos arrojmë vetëm një fakt. Sot për sot, Armando Duka është presidenti më fuqi plot në gjithë Ballkanin. Pra është më i fort, edhe se presidenti Malizi, edhe se i Serbis, edhe se i Slovenis, edhe se i Kroacis, në të rishdej Kosovës, Greqis... Slovenis është kryetar... E Slovenis është Seferin, me gjatë i Turqis dhe Greqis... Pra, Armando Duka është një presidenti më të fuqishëm sot në Ballkan. Pase, Ballkanit perëndimor. Apo jo, i Balkanit, i gjithë Balkanit. Kështu që nuk është një çudi që Armando Duka të jetë antari Komiteti Ekzekutiv të UEFA-s. Kur dikur u dha një lajmë që ish sekretari Federatës Shqiptare të Futbollit, Eduard Dervishi, ishte shefi gjithë rajonit të Europës jugore dhe juglindore, pra vite kontrolonte të gjithë federatat e rajonit, në u dukë çudi. Pa edhe i Shqiptar ishte. Nuk ka asnjë lloj çudi që sot Armando Duka të jetë presidenti federatës, të jetë antar i Komitetit Ekzekutiv. Mendimi personal është ne vetëm mirë na bën, ndasë gjithë keqes kemi. Përkundrazin ne kemi vetëm përfitime duke pasur një person tonin, pra një shqiptar në 8 antar të Komitetit Ekzekutiv. Mbase formalisht Shqipëria nuk mund të ketë përfitime. Mbetet për të parë, por që sa i përket zgjedhjes presidentit FSHF-s, eksperiencën e ka, vlerat i ka treguar tashmë edhe me kombëtarët shqiptarë të futbollit, edhe probabiliteti nuk është dhe shumë në disfavor, 5 përjashtohen 8 zgjidhen, ka 2 votat, pak të në këshu ka deklaruar vetë Zoti Duka, Kosovën dhe Shqipërinë, i ka siguruar pak të në letër 2 vota dhe mirë do jetë. Nga 52-2, mirë. Unë e them që kjo plus pastaj koincidon edhe me atmosferën që jo vetëm në Shqipëri, por në përgjësi në Evropë, mos them për te e Evropës, për atë që ka paraqiti Shqipëria në kampionatin e fundit evropian. Në kërta mund të paraqesin shumë, ati duhet një është mirë koridoret, kam përshtypje. Pa diskutim, ajo është... U bë me përvojt gjatë, sepse presidenti Federatës Shqiptare të Futbollit merë pjesë jo njëherë
apo dy herë në këto forumet drejtuese të futbollit evropian, edhe ka pas mundësin, ka pas edhe rastin në për seminare, në për asamblet e UEFA-s, se janë kaq vjet, edhe janë asamble vjetore, hedhje e shortesh, të gjitha këto kanë ndihmuar, kanë ndikuar që ai të krijojë një, si thuash, një ambient dashamirës edhe mbështetës, duke gjithmonë unë lidhem edhe me rezultatin konkret që u arrit. Pra, është produkti i tij, i punës ti, sigurisht të mos themi kultin tashti, por sigurisht çdo se cili ka vendin e vet, ka rolin e vet. Është lobing. Jo se ka bërë mirë lobingun e vet, pra ka bërë të gjithë ato siç ka dukesh ekonomist dhe duhet ta ketë bërë mirë llogarinë që është futur. Besoj që është futur që po, pa diskutim që po, megjithë nuk është në gjë dhe sikur mos të zgjidhet, nuk ka asnjë problem. Po them, mendoj që e ka bërë mirë dhe e ka filluar, nuk është se ka dalë sot. Sot është shpallur, pa i mund të ketë një vit që ka filluar lobingun e vet për të zgjedhur antar. Mos harrojmë që dikur, mos gaboj, para 3 vjetësh, Armando Duka ishte personazhi kryesor që i lobonte në Ballkan për presidentin e UEFA-s. Formalisht Shqipëria mund të përfitojë nëse Zot Duka zgjidhet formalisht, dhe kemi dy mënyra, është futbolli luhet në fush, nuk luhet me fjalë. Se duam neve nëpër zyra, pse duam ne të fitojmë një ndeshje futbolli. Por formalisht jo vetëm që fiton shumë. Pra çfarë mund të fitojë? Mund të fitojë në infrastrukturë. Infrastrukturë. Një zoj shtuar. Dakor, komiteti ekzekutiv duhet të jetë i barabartë me gjithë vendet, apo prezenca e një pjesëtari të një vendi të caktuar do të ndikojë të paktën indirekt, under table. Po tash ne under table kemi marrë të gjithë stadiumet që janë ndërtuar në Shqipëri, tapetet e stadiumeve janë bërë të gjitha nga UEFA. Asnjë nuk ka paguar lekë. Duke filluar që nga stadiumet e mos i marrim gjitha me radhë. Pra, duke qenë një antar i komitetit ekzekutiv, ti mund të marrësh një përfitim çik më të madh se tjetri. U them që është gjë e mirë, pak më pak s'ke për të marrë herë. Klodi, si e shikon gjithë këtë gjë? Unë marr dhe çështjen e lidh sigurisht me marketingun, më qoftë zoti Duka ekonomist, por që është një reklamë e jashtëzakonshme e vendit tonë. Duke që sporti po ecën me ritme galopante drejt integrimit evropian, se të flasim e krahasoj me çështjen. Pastaj po shkon edhe në disa toka të pashkelura më parë, ëh, se janë zyrat. Se ndonjëherë sporti luhet mirë nëpër zyra. Luhet mirë dhe luhet ngrohtë, por që i shërben Shqipërisë, do t'i shërbej dhe do të ndikojë për sjelljen e aktiviteteve në Shqipëri, do të cilë për promovimin e arbitrave të rinj që mund të, por që është një çështje morale pra. Arbitrojnë ose investimeve të UEFA-s nëse pastaj që mund të vinë këtu gjithë ato. Do kemi një z. Fjala nxjerr fjalën dhe më kujtohet diçka tjetër. Stadiumi Qemal Stafa, që do rindërtohet, është një nga kandidaturët për të bërë një ndeshje e Superkupës. Pra, ja ku kemi një përfitim i cili është jashtëzakonisht i madh. Pra, kemi shumë gjëra në këtë mënyrë, pra duke qenë, duke pasur një pozitiv, do jetë lëmë shumë mirë sepse ne do kemi një zënë UEFA. Po çfarë do kemi, çfarë negative kemi neve që të kemi një anëtar në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara për shembull? Nëse do jenë, çfarë të keqe do kemi ne? Përveç do kemi gjëra pozitive. Pra, nëse Duka, Zoti Duka zgjidhet antar i komitetit ekzekutiv të UEFA-s, ne vetëm gjëra pozitive kemi për të pasur. Unë uroj suksese në punën e tij. Okej. Uroj të zgjidhet. Uroj të zgjidhet. Pra, uroj të zgjidhet. Okej. Patjetër. Është interesante edhe i mendim për ndeshjen pikërisht të nesër, luftari Korabi, që ta mbyllim. Unë e shikoj me gjithë përpjekjet e Haxhiut, respektuar, sepse është një djalë shumë punëtor, ndër teknikët e rinj që shkon, ai ka punuar edhe me luftëtarin. Unë u çuditëm kur e hoqën, doon kur erdhi, duket kanë pasur tjera plane, edhe ai e nxorri nga kategoria e dytë, më fal, nga kategoria e parë në kategorinë superiore, ishte ky trajner, edhe kur erdhi puna, doan e njefa i ambientin e skuadrës Gjirokastrite, por gjendja e skuadrës Dibrane është duke nisur pasaj edhe që nga mungesa e stadiumit të tyre, për shkaqe që nuk hyjë dot, do më thënë të, nuk e ashtu. Me gjitha të, unë e quaj si një vështirësit madhe, aqë më tepër që ndeshe, nëse do të marri pikë
Agjiu në Gjirokastër. Në Gjirokastër, skuadra Agjiu do, unë do ta përgjigjoja. Okej. Okay. Lundra. M'duket çudi, sepse unë kam ndjekur është skuadra që është penalizuar më shumë, skuadra e Korabit. Është ekipi i penalizuar me penallti të paqenë me gjitha gjërat e tjera. Është një skuadër interesante. Fatkeqësia më e madhe ishte që kur bëj kontrata këta nuk unë akoma nuk e rrita kuptoj. A ditë lexojnë këta njerëz më kur bëj kontrata? Tash e morë Sebino Plakun, lojtarin i cili po çonte gola, dhe papritur po kujtuar çon tek Skënderbeu. Sepse kështu ishte kontrata e shkruajtur. Unë mendoj që Korabi mund të marrë një pikë nesër në Gjirokastër. Mirë, të falenderoj. Lundra, të falenderoj Klodi që ishe në Sport Magazin. Do të janë kusë gjithnjë i pranishëm, shpresojmë që edhe të tjera dalin dhe ato parashikimet. Cilat parashikimet? Gjitha për kampionatin dhe ato gurë të rëndë që thaj. Falenderoj dhe ju që në ndoqit. Ndë mirë.